Çka i mungon, nuk kam drejt gjykoj shumë. Nuk jetoj këtu. Po ta me gjykoj, si nuk jetoj këtu. Ti je profesionalin të fush, për çfarë arsye kam nevojë për opinionin tënd? Se besoj që e përcjell, e përcjell edhe i din kushtet. E përcjell, i di kushtet, jam ngjarë apo? Po. Ma merr mendja që aspekti financiar është një temë ku struktura e menaxhimit ose struktura e sigurimit shëndetësor është marrë mendja është në fazën fillestare në Kosovë. Po. Po flasim për spitalet edhe shtetit, se këto private janë kogja kushte. Shtetarit kanë kushtet, për populli. Po qajo. E aty është problemi. Dhe më thonë, në qëfë se funksionën struktura, bazë e sistemi të shëndetësua, atër, pastaj kështë gjithë populli ka qasje në shëndetësi. E jo si që është ashtë, ai që i ka mundësit. Financiare e zgjedhë dhe se vedosë ku të trajtohet, ai për a individ që nuk i ka, është i dytërun aty ku e apshetja mundësit. Vetme, ashtë është. Një mesaj kështu general për fushën atë cilën i takon. Për krejt mjekët, për krejt studentat e rritë mjekësis. Që tjenë vetë vetja, ta kenë etikën e kujdesit ndaj pacientit. Pacienti është ai që në momentin ma kritik lypë ndimin, shëndeti. Është në pytje. Nuk është në pytje asë një qashtje ekonomike, ose është qështje emergjente. E qështje emergjente. Në spital, ose në trajtim, shëndetësor shkon vetëm atër ku nuk ka më zgjidhje. Personeli mjekësor, si informjet, po ashtu dhe mjekët, shpresoj që e shohin me atë syja pacientin edhe e konsiderohin ashtu. Edhe e majnë atë. Edhe e majnë atë etikin, atë kodeksin që e kanë mësu si gjatë studime, po edhe gjatë praktikat. Ajo është një këshil, një ide, një sugjerim elementar. Falim derit shumë, zotri e tonë. Knatësimet pas në studio dhe një. Ndejtë vërshëta. Qika, si janë e?